Presidenti Nishani në një dalje publike sulmoi kryebashkiakun e Tiranës Erion Veliaj. Ky i fundit e kishte akuzuar në një intervistë në media se kishte vjedhur kishën e Elbasanit. Kreu i shtetit i cilësoi të rënda këto akuza dhe tha se kjo çështje tashmë do t'i kalojë drejtësisë. Ai theksoi se në krye të shtetit nuk mund të jetë një hajdut. Një njeri, kushdo qoftë ai, që vjedh, ka vetëm një emër. Hajdut. Dhe unë besoj që shqiptarët nuk mund të kenë në zyrën e institucionit presidentit të Republikës. Shteti shqiptar nuk mund të ketë në krye të tij një njeri që është hajdut. Drejtësia duhet dhe ka përgjegjësi kushtetuese, ligjore, ose të vërtetoj akuzat dhe identifikoj presidentin e Republikës si hajdut dhe ta dënoj në bazë të krimit që ka kryer, ose përdhosin e shtetit shqiptar përmes shpifjes ta dërgoj të përballet me ligj. Një tjetër çështje që foli presidenti Nishani ishte dhe protesta e kryebashkiakut Veliaj përballë gjykatës së apelit administrativ për procesin gjyqësor për pallatin tek diga e liçenit. Nishani theksoi se ky është një sulm i hapur ndaj gjyqësorit dhe kërkoi që kryeprokurori Lalla të nisë hetimet ndaj këtij akti. Sulm i dhunshëm, qartazi, terrorizues ndaj gjyqtarëve në ushtrim të detyrës, ndaj gjyqtarëve në ushtrim të funksioneve të tyre kushtetuese, të cilin e dënoi. E dënoj me ashpërsinë më të madhe. Jo vetëm për faktin se është një sulm i organizuar, instrumentalizuar, politikisht, por dhe i realizuar ndaj një pushteti të pavarur kushtetus. Vlerësoj qëndrimin e ministrit drejtësisë dhe besoj që Ministria e Drejtësisë do vjoj të inkurajoj pavarësin e gjysorës shqiptar. Përplasja mes kryetarit të Bashkisë Veliaj dhe presidentit Nishani nisi në momentin që kreu i shtetit akuzoi për ndërtimin e këndit të lojrave tek liçeni. Kreu i shtetit u solidarizua me protestuesit duke i takuar ata, madje u bëri thirrje që të vazhdojnë kauzën e tyre.